shkojmë të shohim se si është pritur viti i ri në qytete ndryshme të Shqipërisë, do shkojmë në qytetin më të përfolur gjatë këtij fund viti në Sarand. Aty është Andrela Lushkaj. Andrela, mirëmëngjes, gëzuar vitin e ri. A si ka qenë atmosfera mbrëm dhe a janë larë? Dhe kjo është pyetja, janë larë njerëzit në det në mesnatë dhe sot mëngjes, edhe pse koha është disi më e vrentur? Mirëmëngjes, Thimi, e gëzuar për një vit mbarë për gjithë. Saranda ka qenë patjetër kryefjala e këtij muaji të fundit për festat dhe nuk ka zhgënjur. Dita e djeshme ka nisur që mëngjes me një kaos trafiku në hyrje të qytetit, pra kemi pasur njerëz që në momentin e fundit kanë vendosur të drejtohen Sarandës për të kaluar këtu natën e ndryrimit të viteve. Pastaj e gjithë situata ka qenë një pasdite shumë e qetë dhe një mbrëmje më së e zhurmshme. E gjithë organizimi në qendër aty ku është mbajtur koncert i festiv, aty ku është mbajtur spektakli i fishek zjarëve, ka qenë te mbushur me 10 qindra njerëz që kishin dalë në shesh për t'u bashkuar festimeve të gjithë së bashku, ndërsa mbërritja e festave të fundvitit patjetër që hapi dyert e shumë restoranteve, bareve, klubeve, sidomos që ishin në mbyllur pas përfundimit të sezonit veror, e patjetër që mund të themi se këto ishin plot e përplot me të rinj që donin të festonin e të shijonin ndryrimin e viteve. Ndërsa sot themi nuk kemi një mod aq të mirë ashtu sikur se ka shoqëruar përgjatë dietorit, kështu që kjo është pjesa e tregut të krishtlindjeve, aty ku ka gumzhir për gati një muaj më radh. Sot mëngjes duket është e vakët, janë thuajse gjithë në gjumë shëtitore, nuk ka njerëz që lëvizin, kështu e ka gdhir Saranda mbrëm, kështu që patjetër pamje do të ishte kjo sot. Është vrentur, nuk ka mod të mirë sot, kështu që deri tani kemi një det të qetë, por nuk shohim guximtar, nuk ka guximtar që mund të lahen sot. Gjithsesi, nuk tentove, nuk tentove. Çdo vit në Sarand. Ti vet? Nuk tentove të lahesh? Jo, se mund të bënim një raportim, mund të bënim një raportim. Ti duke u zhytur të raportonim, pra ta bënim gjithë në aksion në raportimin, se po isha ka. Andrela, shumë faleminderit. Turoj të një 2024 sa më të mbarë. Shumë faleminderit për gjithë atmosferën e bukur që na ke sjell nga Saranda gjatë këtij muaji. Shpresoj realisht që Saranda të jetë aty ku e meriton, të jetë në qendër të vëmendjes jo vetëm shqiptarëve, por edhe të turistëve të huaj. Shumë faleminderit, Andrela Lushkaj. Dhe